Partia Demokratike Dega Shkodër ka hedhur një lumë akuzash ndaj mënyrës së menaxhimit të shëndetësisë nga qeverisja e majt. Kryetari i Partisë Demokratike Shkodër, Ramiz Çobaj, e quajti dështim çekapin. Shembull konkret i mashtrimit është gjëja rritja e investimit dhe përmirësimi i shërbimit në shëndetësi nëpërmjet çekapit të dështuar, ku qeveria kohët e fundit, pa asnjë argument teknik dhe shkencor, vendosi që mosha e tyre që përfitojnë nga ky shërbim të zgjerohet deri në 70 vjeç. Tashmë të gjithë dimë se ky zgjerim ndodhi për të fshehur dështimin e këtij shërbimi dhe për të justifikuar milionat e shpenzuara kohë. Çobaj tha se në spitalin e Shkodrës nuk bëhet asnjë lloj analize. Të gjithë të qytetarët që kanë patur nevojë të drejtojnë spitalit, e din shumë mirë se në spitalin rajonal Shkodër nuk bëhen analizat e gjakut me përjashtim të një analize gjak fibrogen, kjo pasi ka mungesë reagentesh. E tillë është gjendja në këtë spital, sa as edhe një gjak glicemi nuk mund bëhet, qoftë kjo edhe për pacientet e shtruar pranë urgjencës së këtij spitali. Unë bojnë shumë medikamente, duke filluar që nga antibiotikët e për të vazhduar pastaj me anti-inflamator, heparin, primperan, insulin, tramadol, antitiberkular e tjerë. Por skandali thellohet në repartin e dializës, teksa pacientët janë infektuar me hepatitin C. Një problem tjetër shumë mallor ka lindur kohët e fundit në shërbimin e dializës, që ka të bëjë me infektimin e pacientëve të këtij shërbimi me hepatit C, dhe çdo gjë mbahet sekret, vetëm flitet në nxanë. Situatën e spitalit rajonal Shkodër e rëndon edhe situata e spitalit Pukës, i cili përveç problemeve të Shkodrës, ka edhe një shqetësim tjetër plus, sepse në këtë spital shiu që bie jashtë, futet posllui i gjithë brenda duke bikuar deri në katën e parë. Deklarata e Partisë Demokratike erdhi vetëm 24 orë pas kronikës së transmetuar në televizionin Rozafa, ku qytetarët u ankuan për mungesën e medikamenteve në spital.